duat të bëj tualetin e mëngjesit unë. Edhe në banjo, edhe në tualet, nuk në ratë. Ebi, ne jemi në Kosovë, që kemi takuar shumë njerëz, të mrekulluar mas Ebit, se zakonisht në Kosovë kjo gjë vetëm qenë të mëj, Ebi këtu. Dhe kanë ngel pa fjalë për Ebi. Edhe në gjesë në fillim nuk donit në lejoni që të futeshim tani në gjesë bashkë. Sa pa në Ebin, dhe gjyshin ka lama qëllërinë, e të shë jo mërë, po kjo që ka ma urtë. Ebi, dhe i flasim qik, dhe i flasim, dhe i flasim, ua, i vjen të urtë, ua, për sotë. Të duha shumë, Ebi, të duha shumë, të kam zime. Nuk doli me baba, se do tri me mama. Nuk doli, asë për të maru në vojat e veta. Ju përshëndecim.